Oborri Universitetit të Arteve është bosh, e shtje në thyen, prezenca disa pedagogve, të cilët vazhdojnë diskutimet për platformën që do të përdorin në mësimdhënien online, si dhe disa student të cilët presin regjistrimet. Pedagog të degve të ndryshme, të instrumentit, muzikës, pikturës, regjisë dhe aktrimit, thonë se është e pamundur realizimi i lëndëve praktike në distancë. Nga ana tjetër, ata i bëjnë thirrje Ministrisë së Arsimit të rishikojë këtë fakt për universitetin i cili është specifik. Qeveria duhet ta rishikojë edhe një herë mundësinë e zhvillimit të lëndëve në auditor për ato lëndë të cilat janë të pamundura të zhvillohen online. Piktura, koreografia, aktrimi, regjia do t'jenë online. Shumë e vështirë, pjesa teorike mendoj që dhe mund të kryhet në një farë mënyrë, por pjesa praktike do jetë pjesa më vështirë mendoj. Sidomos në pikturë, në vizatim, në skulpturë, në arte që duhen me patjetër duhen prekur, duhen parë për ballë, domethënë pjesa virtuale nuk funksionon shumë. Okay. Vjet provuam ne pak online dhe them që është gjysma e punës. Sepse ne jo vetëm flasim, ne jemi ata që demonstrojmë, ashtu si demonstrojmë, ne i demonstrojmë dhe aty edhe demonstrimi është përgjysëm nga ne, përgjysëm vjen nga ata. Është gati e pamundur, desha të thosha, sidomos sa i përket lëndëve ngushësisht profesionale. Ne kemi punë me grupe studentësh, jo thjesht me individ, por qoftë edhe me individ në një përshtatje të mundshme, do ishte gati e pamundur kjo të zhvillohej online. Sigurisht nuk mund të jetë efikase si mësimdhënie 100%, sepse puna jonë konsiston dashi pa dashi edhe në punë konkrete që ka të bëjë, qoftë me kamerën, qoftë me xhirimin një etydi të një ushtrimi të vogël, qoftë në demonstrimin e materialeve të cilat kërkojnë kohën e tyre, duhet i përgatisësh për studentët online. Nga shtëpia ndoshta mund të jetë shumë e lehtë dhe shumë e mirë mësimi online për shkencat eksakte. Ndërsa pedagogu i violoncelit Pjetër Guralume thot se përdorimi i teknologjisë në mësimdhënje nuk ka kthim pas. Unë përsëri jam që teknologjia të përdoret për të zgjidhë situatën. Pra, ajo që do të na mungojë, ne do të jemi kreativ për të gjetë rrugë se si neve mund të operojmë. Por në nivelin e studentëve të shkollës të lartë, i vetmi problem që unë them, që mendoj është bitrate i audios. Në transmetim apo në gjatë kohës së komunikimit audio-video. Me gjithë kundërshtit të studentve dhe pedagogve, deri në 2 dhjetor, edhe Universiteti i Arteve do të vazhdojë mësimdhënien në distancë.